Si e kujtoni ditën e parë të burgut? Shiko, të të flasësh për burgun, të flasëm njerë, ajo që ka qenë ma e të mërshme janë 11 muajt e jetosis. Se ato janë më të egrat. 11 muajt e jetosis, ne të katër, Bekiri, Petriti, Hitua dhe unë, veç qelive kemi qenë të mbyllur në kafaz. Qelia dhe brenda qelis kafaz se i cili. Në qelin e tia. Pse ishte nevojshme kjo? Kafazi ishte atje do haje, atje do flije, atje do bëhesh edhe jetosia. Nuk na nxirrin neve të shkonim në dhomat e jetosisë. Vinin jetosit, vinin tavolinën, kthenin, hapnin kafazin dhe ktheheshe, ju përgjigjesh e pyetjeve të tyre. 24 orë kishim 4 oficerë që qëndronin brenda qelisë tonë. Ata kishin karrike të mbërthyer dhe nuk kishin të drejtë na flisnin. Për arsye se kontrolloheshin në korridor, mos po bisedonin me neve. Gjithë kjo ishte presioni që ku keni hyrë ju të gjallë nuk dili. Pra, të kryojnë kushte, ana psikologike që këtu këtë hyrë nuk deli gjallë. 15 muaj nuk këm pas të drejt të komunikoj me familje. Nuk të dija, kam njerit gjallë, s'kam njerit gjallë. Që bëhet me ta dhe ku janë.